Lek Dukagjini ishte gjallë, mori vesh dhe i la porosi katër motrave, mos më varrosni kon. Kështu që është një shpellë afër gurit Lekës dhe legjenda na thotë që është hellur atje. A kanë hellur. Bile ka patur edhe tendenca për të futur sepse koha ka qenë që varrosnin bashkë me pajimet dhe me pasurit dhe njerëzit kanë kujtuar se gjen pasuri. Po është një shpellë pingul poshtë e vështirë për të arritur.